Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Tapit dhe kompensimet, emrat e rinj të Aluiznit në gjithë vendin. Zbardhet vendimi i ri i qeverisë që ndan tapit për legalizimin e ndërtimeve pa leje dhe kompensimin për pronarët e tokës së zënë. Emrat e përfituesve në të gjithë vendin. Basha citon sondazhet dhe flet për rritje të Partisë Demokratike. Berisha, do bësh lider kur të fitosh zgjedhjet. Zbardhet mbledhja me dyert të mbyllura në Partinë Demokratike. Basha, pas djegjes së mandateve, jemi shumicë absolute. Rama takon zyrtarin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Meta shpresoi në një kthesë 180 gradëshe, kriza politike. Një opinion nga Edi Rama mban titullin Një përgjigje për Elez Biberajn. Nga Agim Baçi, Caja si krimi mos leximi të së shkuarës. Studiuesi, e vërteta e fotos së Zogut me mbretin e Italisë, pse darkuan në Egjipt? Dervishi i përgjigjet braqes, kërkoi falje për pushtimin. Operacioni, goditet grupi i drogës, arestohet Gaçaj që u shpëtoi tri atentateve. Pretenca, përgjimet, prokuroria kërkon 18 vjet burg për Balilin. Në brëndësi të gazetës Panorama, sot është suplementi Shëndeti. Nga ky suplement veçohen titujt Mjeku kardiolog Lesh Roku. Shenjat e fsheta që tregojnë se vuani nga zemra, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqen e parë sjell titujt Eksperti, si funksionon skema re e pensioneve? Hasan Hoxha, reforma, sugjerime konkrete për zgjidhjen e problemeve. Ish zëvendës drejtori Institutit Sigurimeve, pensionistët e pakënaqur nga masa e përfitimit, zgjidhja brenda Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Problem jo ligji në vetvete, por zbatimi i tij. Partia Socialiste regjistrohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për 30 qershorin. Për zgjedhjet, 16 parti dorëzojnë dokumentet. Basha, e jani në Tiranë të rrëzojmë Edi Ramën. Kriza politike, Meta, i pakënaqur, shpresoj për një kthesë, duhet dialog dhe konsensus. Zyrtari lart i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Matthew Palmer në Tiranë, 100 minuta me Ramën, sot takon Bashën dhe Kryemadhin. Nga Edi Rama botohet opinioni ditës me titull Një përgjigje për Elez Biberajn. Nga Bars Pahia, misioni i 13 prillit. Pranga grupit të drogës do bënin atentat. Pranga Leonard Dukës dhe Elvis Gaçajt, sekuestrohet makina e blinduar. Arestohen 4 të dyshuar, akuzohen për trafik kokaine drejt Gjermanisë. Trafiku i drogës, prokuroria kërkon 18 vite burg për Klement Balilin, vendimi me 23 prill. Rektori Universitetit të Tiranës, takimi me studentët, Rama sulmon mënyrë konin, universiteti nuk është për tendera. Shkëlqim Ganej, kreu inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit pasurive, me 20 deputet dyshohet se kanë fshehur pasurin. Showbiz, zbulohet lidhja e vajzës së ish deputetes së Partisë Demokratike me Erik Fullanin, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, sondazhi që rrëzoi vettingun në drejtësi. Pas denoncimit të Departamentit Amerikan të Shtetit, drejtori të Zërit Amerikës Biberaj dhe Doris Pak reagojnë Komiteti Shqiptar i Helsinkit dhe organizatat e shoqërisë civile, të cilat publikojnë shifra tronditëse se 63% e qytetarëve nuk kanë besim te vettingu. Si u zhduk faqja e reformës në drejtësi të Soros, bashkë me 80 milion euro të taksapaguzve të Bashkimit Evropian. Ja, fakte tronditëse. Protestat në Shqipëri frymëzojnë shpresat e pranverës ballkanike. Prestigjozja dhe Independent. Liderët e Europës Lindore po ndeshen me akuza për korrupsion, duke nxitur lëvizjet antiqeveritare në Malin e Zi, Serbi dhe Shqipëri, me shpresën e pranverës ballkanike. Në Tiranë, opozita akuzon qeverinë e Ramës për korrupsion dhe lidhje me krimin e organizuar, duke pushtuar ndërtesat qeveritare.
Zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit, Matthew Palmer, takim 100 minuta kokë më kokë me Ramën për rikthimin e stabilitetit politik në Ballkan. Luan Baçi, kryetari i Partisë Demokratike në Fier, 84 qytetarë të proceduar dhe terrorizuar nga policia e kryeministrit. Policët përgjegjës do shkojnë para drejtësisë. Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit të Amerikës, kryeminist i Kosovës Ramush Haradinaj me malësorët e Detroitit për të kujtuar Detjon Lulin. Nga Ramush Haradinaj, kryeministri i Kosovës, botohet opinioni me titull Kosova, toka e të parve. Nga profesor doktor Agron Fico, gazeta ime, ambasadore marrëdhënieve miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Politika e ditës, Austria, kujdes, vendi po rrezikohet nga trazirat politike. Ministri hollandez, jo emigracion dhe kërkesa për azil. Ambasadorët, na duhen diplomat karriere, jo student. Basha, në 13 prill do të jetë protesta më e fuqishme. Mielli serb zëvendësohet me grur. Skandali, cilësia e dobët e grurit serb dhe rus po rrezikon shëndetin e qytetarëve, duke rritur me 9% anemin tek fëmijët dhe të moshuarit. Blokohen 170 ton miell jashtë standardeve. Aktualitet, Mariana Bulku, 110 vjet kushtrim lirie. Ministra e lidhur me kompaninë që mori 35 milion dollar për ilaçe. Agjencitë e inteligjencës të parandalojnë blerjen e zgjedhjeve. Recep Ali Memaj, pushtimi fashist dhe masakra e regjinit. Mozaik dhe aktualitet, gazetari Roland Qafoku vlerësohet me çmimin për librin më të mirë në 110 vjetorin e gazetës Dielli. Notarët e Tiranës dominojnë me 14 medalje garat në Kroaci. Trajneri Fetishaj, synojmë nivellet më të larta rajonale. Mjekësi, ja dy ushqimet që parandalojnë goditje cerebrale. Qumshti i Lopës, shkaktari anemis të bebet, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Meta, palët politike të ulen në bisedime. Apeli kreut të shtetit për zgjidhjen e krizës. Situata aktuale politike në Shqipëri duhet të marrë një kthesë 180 gradë, më mirë herët se sa më vonë. Dialogu realist, i përgjegjshëm dhe efektiv është i domosdoshëm. Nëse nuk gjendet një zgjidhje deri të premten, atëherë e shtunë në datën 13 prill do të jetë një protest, fundin e së cilës ndërkombëtarët nuk e parashikojnë, dhe do t'ju duhet të hënën të vinë me urgjencë në Tiranë. Edi Rama i kthen përgjigje Elez Biberajt, drejtor për Euroazi në Zërin e Amerikës, duke e përqeshur dhe tall keq publikisht. Sondazhi i shoqërisë civile, 63% e shqiptarëve nuk besojnë vettingun. Petrit Vasili, Rama shkatroi reformën. Kryesia e Partisë Demokratike, Basha, opozita është shumicë de facto. Më 13 prill, protesta më e madhe kombëtare. Reagimi, Këshilli i Ambasadorëve Shqiptar, kritika Gent Cakajt, mos shkel ligjin. Ministrja Manastirliu, shërbime falas afër vendbanimit për komunitetin Rom. Tiranë, banorët përleshen me policinë për të mbrojtur shtëpit. Kreu i kuvendit Gramoz Ruçi në Vjenë, Shqipëria ka vetëm plan A për integrimin. Ngjarja, tragjedi në Puk, prindri digje në banesë. Në 110 vjetorin e gazetës Dielli, Dielli që na ngrov vatrën, është një artikull i shkruar nga Mal Berisha, është shkrimi fitues i çmimit të parë në konkursin letrar për ndërtën 110 vjetorit të fillimit botimit të gazetës Dielli në Boston, New York, 1909-2019. Mbi këtë ngjarje hedh vështrimin Mal Berisha me një artikull në faqet e gazetës Koha Jon. Gazeta Dita, akuzat replika, një elez dhe një kryeministër. Detajet e përplasjes së djeshme mes drejtorit të Zërit të Amerikës dhe Edi Ramës. Arrogant i korruptuar. Dizinformues, flesi doktor Berisha. Çfarë tha Biberaj për Ramën gjatë një tryeze në New York dhe cila fjali e tij nxiti mbrëmë një replikë publike të Ramës? Pse kërkon shefi Zërit të Amerikës korrigimin e ndryshimeve kushtetuese të 2008-s dhe pse kreu i qeverisë vetëm me këtë pjesë nuk merret në replikën e tij? Çfarë thot për kadrinjt dhe për kazanët? Nga Arbenduka vinë vargjet për opozitën e re dhe Ramën që e godet Lulin me llokume.
Vetëvendosja regjistrohet në Tiranë. Çfarë ka në mend Albini? Prej një muaji Partia Albin Kurti është regjistruar në gjykatë si organizatë jo fitimprurëse. Cilët janë themeluesit? A është ky paralajmërimi i lindjes së një force të re? Nga Dilaver Goxhaj botohet artikulli Klasa politike shqiptare dhe një fjalim i Cromwellit. Pse erdhi në Tiranë zyrtari amerikan Palmer? Detajet. Ka Muharrem Xhafa rreth debatit me Spartak Brahos dhe Agron Tufës. Ka Mojkom Zeqo për Migjenin dhe për koltukët apokaliptik. Udhëzim i ri, ndryshojnë datat e provimeve të lirimit për klasat e nënta. Skema e korrigjimit janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë titujt Shtetet e Bashkuara të Amerikës i presin shpresat Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadhit. Gabuan me djegjen e mandateve. Vizita e Palmer, tur rajonal me fokus Kosovën. Parlamenti dhe qeveria janë legjitime. Edi Rama zbatë takimin 100 minutësh me Palmer. Ja 4 çështjet e diskutuara, nga negociatat tek marrëveshjet bilaterale. Intensifikohet lufta antikorrupsion tek zyrtarët e lartë. Inspektorati i lartë i deklarimit dhe kontrollit pasurive dërgon në prokurori mbi 20 deputet për fshehje pasurie. Dosje drejt kalimit në strukturën e posaçme antikorrupsion. Mënyrë Koni mori kompetencat e administratorit të Universitetit të Tiranës, ia tenderet që firmosi në shkelje të ligjit për arsimin e lartë. Abuzimet e Aluiznit, inspektorët verifikime në kundërshtim me rregullat, legalizime në territore publike. Thellohet konflikti në Partinë Demokratike. Berisha presion Lulzim Bashës, pa fituar zgjedhjet nuk je lider. Partia ka dalë mbi ty, futju detit në këmbë. Opozita e re nga Kosova, vetëvendosje zyrtarisht në Shqipëri. Baton Axhiu paralajmëroi Partinë e re opozitare, kërkesa në gjykatë. Partia Socialiste jep fund dilemave për zgjedhjet të parakoshme. Regjistrohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet lokale, në garë edhe 17 parti jo parlamentare. Bashkimi Evropian kërkon kompromis politik mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Drit Jeshile qeverisë të miratoje vetë me reformën zgjedhore. Agim Janina, situata e rëndë në Galerinë Kombëtare të Arteve detyron artistët të protestojnë. Si drejtor, se ka vendin aty. Një koment nga Besi Bekteshi mban titullin Ideologu që e di vetën shumicë dhe të tjerët jo të ndershëm. Nga Pandeli Bardhi, këneta sistem dhe banorët e saj politikan. Nga Hyçmet Zane, jepi një përgjigje presidentit grek, i nderuar zoti president shqiptar. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt të Strasburg, gjyqet kundër shtetit, kryeson Shqipëria. Raporti gjykatës, vendimet kundër shtetit në 2018-ën, 13.4 milion euro. Shqipëria e para, e dyta Rusia me 13.1 milion euro dhe Italia me 9.7 milion euro. Kriza politike, Palmer në Tiranë, e nis me Ramën, Bashkimi Evropian, tani takohuni. Një koment nga Koço Kokdhima mban titullin Filmin që na propozoni e kemi parë, zoti Soreka. Përgjaken nga policia banorët e bulevardit të ri. Qeveria dërgon fadromat pa dhënë dëmshpërblimet. Pas tre orësh rezistencë tërhiqet policia, dhunë ndaj grave dhe fëmijëve. Tokat e zëna, 240 pronar përfitojnë kompensimin. Publikojnë emrat e rinj të pronarve që do të marrin 107 milion lekë shpërblim. Përfituesit në Tiranë, Elbasan, Durrës, Shkodër, Lezhë dhe Vlorë. Zjarë në Pukë, prindri digje në shtëpi, fëmijët shpëtojnë gjyshen. Universiteti Bujqësor, vendimi, bojkot deri në anullimin e ndërtimit të kampusi. Senati Akademik i Fakultetit të Bujqësisë vendos për bojkot deri në anullimin e vendimit të bashkisë. Pedagogët përplasen me përfaqësuesit e ministrisë. Gjevat Loshi, qeveritarët nuk din gjuhën letrare, shkresat me gabime, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, sondazhi Helsinkit, shqiptarët të zhgënjur, 63% nuk e besojnë në reformën në drejtësi. Komiteti Shqiptar i Helsinkit dhe Fondacioni Shoqërie Hapur publikojnë sondazhin mbi besimin e publikut në drejtësinë e re dhe procesin e vettingut.
si u zhgënjuan qytetarët nga ecuria e reformës dhe arsyet se pse drejtësia e re nuk ju shmang ndikimit politik të pushtetit. Takimi në Kryeministri, Rama, patëm dakordësi të plot. Palmer në Tiranë. Vizita e Palmer e gjen Shqipërinë në një moment politik të paprecedent, kur opozita ka djegur mandatet dhe ka braktisur parlamentin. Sot vijojnë takimet me Metën, Bashën dhe Kryemadhin. Kryesia e Partisë Demokratike, Basha, protesta e 13 prillit më e madhja deri më sot. Partia Demokratike ka rritje të menjëhershme dhe mes të pavendosurve. Jemi shumicë absolute në çdo sondazh të pavarur vendas dhe të huaj. Duhet ta përkthejmë në votë këtë mbështetje të shqiptarve. Ngërç është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Tërhiqje mos e këput, është diçitura e karikaturës së radhës. Një opinion nga Gjergj Meta mban titullin Zgjidhja me pi gjak nga njëri tjetri. Nga mapo.al, fjalia e Les Bibere që i dogji më shumë Edi Ramës. Nga Bernard Gueta, pranvera e Europës. Nga Anton Palushi në rubrikën Out of Box botohet artikulli Problemi i Ramës është se Basha po thyen në rrethin e artë. Zhvillimet e fundit politike, protesta dhe takimet në vend po shfaqin një zhvillim interesant për Lulzim Bashën. Studiuesit i kanë vënë një emër dhe e lidhin atë me emocionet. Pretenca, prokuroria kërkon 18 vite burg për Kelmen Balilin. Si provë të implikimit të Balilit në trafikun e lëndëve narkotike, u paraqitën përgjimet e kryera nga autoritetet greke dhe prokurori akuzoi atë si drejtues të një grupi trafikantësh. Fotot e ralla, vdekja e mbretit Zog, në kujtimet e të afërmve. Në brëndësi të gazetës Mapo, sot është suplementi ekonomi. Tendera 2018, dëme dhe ankesa pa fund, pasoja në buxhet 1.7 miliard euro. 635.700 pensionist në 2018 në skemën e pensioneve ushtuan edhe 14.000 vet. Janë tituj të faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Tema, një përgjigje e Les Biberajt. Kryeministri Edi Rama replikon me drejtorin e zërit të Amerikës. Zëri Amerikës, Palmer ua ka dhënë porosit me telefon që në shkurt Bashës dhe Kryemadhit. Vizita e tij nuk ka lidhje me krizën politike. Nga Merobaze botohet artikulli Lulzimit nuk ka kusht i shkruaj. Nga Artur Ajazi, sikur zgjedhjet ishin nesër Ervin. Nga Spartak Ngjela, pse Partia Demokratike është hedhur në betejë përfundimtare kundër stabilitetit në Shqipëri. Mbledhja me dyert të mbyllura, Sali Berisha Bashës, fitoria të bën lider, duhet të kalosh detin në këmbë. Nusja e Enverit, Berishës së vogël, ti dhe ytat bëni mirë të ruani Menderen. Dy vizitat misterioze në majtë 90-s në zyrën e Ramiz Alis. Syria Bejvlora, Ismail Bejvlora, Vlorës Qemalit i pëlqente vetja dhe dëshurit kalimtare. Asje nuk ndoqe një qëllim serios në politikë. Antena brenda familjes, Jari zbërthen fjallën e doktorit në mbledhjen për organizimin e protestës së 13 prillit, janë tituj të faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, dështimi drejtësisë së re. Sondazhi i Komitetit Shqiptar të Helsinkit me mbështetjen e fondacionit. Babai i reformës e pranon, Soros, 63% mos besues ndaj vetingut, çfarë fshihet pas. Organizatat e shoqërisë civile, reforma në drejtësi pa transparencë, institucionet e reja nuk informojnë. Petrit Vasili, po sakrifikohet reforma për të mbrojtur Ramën. Legalizimet e reja, lista e plot me emrat, kadastra, pronarët që marrin 860.000 euro nga buxheti. Tragjedi në Puk nga shkëndija elektrike, prindrit digjen brenda në banesë, fëmijët shpëtojnë gjyshen. Asambleja e OSBE-s, krize politike, flet presidenti, pres kthes 180 grad, dialog politik të mirë strukturuar. Një opinion nga Altin Gojaj mban titullin Sorosit po i vjen fundi bashkë me metastazët e tij që po vrasin Shqipërinë. Bulevard i Ri, banorët e Bregut të Lumit mbrojnë banesat për ballë forcave speciale. Mbledhja kryesisë Basha, organizim më 13 prill. Në çdo sondazh jemi shumicë absolute. Revista Austriake, Shqipëria problem me drogën, gjurmët të çojnë në nivelet e larta të qeverisë.
Problematika, zyrtare nga Instituti Sigurimeve Shoqërore, rënje numri të vetë punësuarve, 30% nga viti 2016. Raporti kontrolit të lartë të shtetit, largimet nga punat të padrejta, kosto 20 milion euro në vit. Në brëndësi të gazetës Standard, sot është suplementi shëndet dhe estetik, dridhjet e duarve, kush e shkakton, çfarë shkakton dhe si kurohen. Lëngu i selinos, me i miri kundër tensionit të lartë të gjakut, si ta përdorni, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, në faqen e parë titujt, për te urës së bashkimit Europian, një analiz nga Arion Sulo. Propozimi kreu të delegacionit të bashkimit Europian në Tiran, Luigi Soreka, për krizën politike dhe shfar provash duhet japë qeveria për të sjellë opozitën në gjysmën e urës. Pse është i pamjaftushëm Komisioni Reformës Zgjedhore që e qon opozitën në një 18 maj të dytë. Rama Biberajt, nuk jeni as prokuror, as gjykatës. Kreu i qeverisë flet për akuzat për korrupsion, për shitblerjen e votës dhe zbulimet e servirura. Editoriali sotëm është shkruar nga Ervis Iliaza, mban titullin Amerika nuk mbështet as Ramën, as Bashën, por shqiptarët. Eliz Kingo dhe Scott Mather, nacionalizmi i sotëm nuk i bën mirë biznesit. Tirana me shtrenjta në bot, 50 vjet për një shtëpi në qendër. Profesionistit me pagën më të lartë i duhet gjysmë shekulli për të blerë një shtëpi. Valsi i lumturisë i Julieta Liçkës botohet në Francë. Kadare, një roman i shkruar me artë dhe dinjitet. Faqja e fundit është rubrika që sjell artikullin e Suadela Balliut me titull Administrata Ekselente, sorry që po shkelim ligjin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, pra paskenat në Kombëtare, vjen reja për 450.000 euro. Arrihet akordi me trajnerin italian, Duka përdori Zakeronin për t'i bërë presion. Pritet zyrtarizimi 73 vjeçarit, ndihmës i tij do t'jetë Kalori. Skënderbeu në alarm para Partizanit, rezikojnë 5 lojtarë, ish kapiteni Ocelli, të kuq të mos bie në panik, por kujdes nga presidenti Starova. Flamurtari, humor në kohë krize, Daja, ja sekreti ynë. Kuksi, Krasniqi 6 muaj jashtë, Zaria në spital. Debati, plaste luftëtari, polemika për avokatin. Moviola, jave zez, gabime në të gjitha ndeshjet. Rikthehet ngo, mbrojtja lë zbuluar Tiranën. Sulmuesi rinis tërvitjen pas problemeve në gju, mungojnë Oxhallari, Doka dhe Turtulli. Legionarët, Bekim Bale i gol, Roshi në fush pas 9 muajsh. Champions, Liverpool, Porto, Klopp, do jemi si zjarë. Juventus, Ronaldo gati për Ajaxin, Kjelini dhe Gjan prishin planet. Spanjë, Busquets provokon djajt, dua City në finale. Shefi gjyqtarve, i dënoj arbitri, Rikoli, Milani ka të drejt. Interi, Casano, Icardi si Inzaghi, me i mirë Lautaro, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302-53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.